Und auf jeden Fall, wenn du raus hier, se freut ihr euch nicht seine Kätz, freut ihr Schkatranieten, Familien, Zmin, Kretischusnin, Gstutze, Modof, mein Wort, wenn dem, mir da so Prokuris. Problem ist, dass da, dass ich morgen freut, ohne Pofoli Preveti, kur noch die Trigon Familie. Noch ein Mann Chef für Familie, Atascha Roina, der Mazi, der Mazi. Gstutze, ich schau, dass du nicht schon mal freut. Të t'i besojnë shtetit, të t'folin me familit, edhe që është të ranë, të t'folin me vlazni, me gru, me thmi, me krejt, të t'i kalzojnë ndashin më pështu, për nërëshe, se e komajtë më shepë të familjes. Dhe tash, kur e din familje jame, jem pak ma ma i qitë. Unë jem i dëmtu më qasë shumë që e kom problem për më janisë me ponu, ose më janisë më ponu dikon tjetër, me gjithse, por nuk isha rrugë tjetër. Përveç kësaj, mi besu shtetit, mi besu prokuris, ose o dofë këmë bo vedvrasje, se fajdja është një sani keq, fajdja shkatran jetën, familjen, thmin, krejt të shëshnin, kështu që më dofë me mbërat vendim, mi e dërzu prokuris, e falenderoj prokurorin e shtetit, Pesan Qavoli, i falenderoj krimit e ranat Prishtinës policisë, e falenderoj edhe dy hetues që spija pjemen të pesë, që më kanë përkra, që më kanë besu, edhe që jam sot këtu në studion tuaj, se mos ishin kanë ata, për ndryshe kisha... E përmendet një gjë, pra sepse kjo është një për arsye pse kemi vendosur ta trajtojmë, pra dhe të inkurajojmë të gjitha viktimat e fajdeve që të shkojnë te prokurori i shtetit, të shkojnë te organet e rendit dhe të deklarojnë atë për të përndaluar pra me të keqen. Në Ferizaj para pak ditësh pra ka ndodhur një rast i tillë ku një person dëshohet këtë bërë vetvrasje për shkak të fajdeve. Zoti Berisha, e keni menduar jo një gjë të tillë? Po. Jo një herë, po shumë herë. Ku mendoj këtë se problemi është të këta që morin fajde, one po foli për veti, kur nuk i tregon familjes. Nuk e mam shefi familjes, ata sharojnë edhe mazi e mazi. Kështu ju kësha lutë atyne që kanë morë fajde. Të t'i besojnë shtetit, të t'folin me familit, edhe që është të ranë, të t'folin me vlazni, me gru, me thmi, me krejt, të t'i kalzojnë ndashin më pështu. Për nërëshe, mund të më ndodhë së kur ki rasti që kanë ndodhë Ferizaje në që po ndodhen shumë herë, ma për shtetin tonë. Pra ndodhen edhe raste tjera nga njerë dhe nuk lajmërohen, apo jo? Ka raste që ndodhen edhe ka herë dhe nuk lajmërohen, nuk e kanë atë guximin mu lajmëru, nuk e kanë atë guximin me dalë me folë. Une foli për veti, une problemi matë madhen e kom pas që nuk e kom majtë më shepë të familjes. Dhe tash kur e din familje jame, jem pak ma i qitë. Dhe me qëfar meni një dhe në përditshme, Zoti Berisha? Unë jam morë me një restoran, me një salë dasmau, edhe i kom pas një 36 në gjatë pandemis, i kom pas një 36 rezervime që dështoj në pandemi, edhe shkaku më dovë kemi apëthuj tanëve kaparin, edhe jam marë ma shumë ma pak në që gjendje, që jam kam. Pra, jo, jeni marrë me një veprimtari legale? Legale, pa. Kom pas e restoran edhe saldasma. Tash e kom dhvillëne, e kom madh vitin edhe që më të punu më fare. Dhe pëse nuk e keni vullnet, apo ju kanë dëmtuar atë shumë sa që keni kushte që të nisni sërish punën? Unë jam i dëmtu më qasë shumë që e kom problem për më janisë më punu, ose më janisë më punu dikun tjetër, me gjithë se... Dhe, si ju shkënd, pra tani, jeta në këtë situatë? Jeta është pak e vështirë, po duhet me kalu dhe qyshë.